Po, kemi të bëjmë një dëshmi cilës na nuk i kemi dhënë relevancë caktume, pikrisht për shkakun se në të si kjo dëshmitare ka dhënë një dëshmi të në një tekst të zgjeruar, mirë po, sot prokurori, sikur ka heqë dorë prej pjesës tjetër dëshmisi, ka shtru vetëm një pyetje dhe ka marrë vetëm një përgjigje. Ne konsiderojmë se në dëshminë e këtij dëshmitari apo kësaj dëshmitarje nuk mund të bazohet algjykimi.